Uf. A për muj? O, kundrat po më vrojnë, veç i të komë vorë, ma kanë bo krejt. I vetmi sen që guxon me të vra ty është kundra. Le, le, mos më bën kaq të rrezikshëm se nuk jam. Situata po ma imponon ka njerë që ashtu se. Vallaj muj, mos t'ishe konë ti kogja shtirë e kishëm pas. Jo, bre se edhe pa mu, i grashe, kryshi punën. Pa i kryshëm, kryshëm, po kogja më shtirë. E tash nuk kemi me jezë në koma. Pse? Ma kanë çu një motor prej Gjermanie. Do të me shku me marrë. Hm. Që, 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 që? Po, po. E kanë pru te, te meta, do të me shku me marrë. Shkojmë edhe i marrim i ka një par kundra të reja, ka një par çizma. Se keq jemi met. Te meta? Po. Sa? Po dyshon naj sen a? Jo, bre, jo, po ti e din që unë gjithë kam rezerva, ti më njeh mu. Po po veç Meta ka kontribu shumë në çashtjen në punën që po punojmë na. E, shkojmë ta marrim ma mirë. A e ki gjithqysh me shku sot me marrë? Po më kanë çu fjalë që me shku me marrë m'ja hek prej, e ka aty te Dugoja. E shkojmë, shkojmë sa ora e marrim e kthehemi. Ani po shkojmë për marrë me, po kthehemi pak ma herët aty për drite. Jo, ma mirë e ki, ma, ma herët, sa ma herët që nismi ma mirë. Që sejfa. O, ju në gjatë jeta trima. O, tu nga tjeta. A je mirë si. Qysh je se? Qysh je? A je? Vallahi, nam, qysh je jo? Mirë se, mirë ti. Qysh je? Mirë, mirë. Po, po, mirë, qështu. Tu pedat. Në ka, fort të gëzova që të kanë lshu prej burgu. Aj, po, bre, po, muj, mirë. Amo, merita është edhe juvja. Vallahi, mos me kon ju. Jon, po krejt ishim kall nëpër burgje. Psss. Ja, ja. Unë jam borxhli te ti tan jetën. Ma ke pshtu familjen. Ai, muj hajgare, a? Kur nuk du mu ma përmen, mo. Në dheshtë në këtë punë. Jo, bre, muj, po na, na që ty i tjema, na duhet minimu njoni tjetrit. Vallaj Sef, je kallzu fort trim edhe fort burrë. Që ata që kontribuojnë për vend vetin, ka me shkru edhe historia për ta, mu e men. Jo, bre Petrit, ai emnat e juv kanë mu shkru, se mu, kush ka mu më përmen? A na shda, mu më kujtojnë si, si një njeri thjesht, e ka posi gjajtore që atu, edhe morë me, me të loshet katunit. Kaq! Je kallzu burrë i fort. Na ke dhonë informata. E ke majtë fjalën. Në ditë sodit, shtira me gjetë burra që e majnë fjalën. O, dhashtë Zoti bre muj, e, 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 po, po, po shlirohëm prej ty nëse maru, mërë, pasha Zot. Edhe, a keni mujt me vrejt, që dy javë, Urli sot u fluturu mo, ja, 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 e kanë hek atë at coftinën e, e funit. A mos e mure vesh, kush e kish vra? Po i vallahi, kush do që e ka vra, kush ka i lutë, ha? Qoftë se nin diçka, merr vesh naj informatë, naj diçka, me na kallzu. Se edhe na jemi bo fort, marak kush e ka bo këtë punë. po bre muj, ku nuk e dini jo, kush ka me dit, a? Jo, bre Sef. Ti e ka menon që e kemi vra na, po na nuk kemi gisht këtë farë pune. A jo që kone farë burri mirë, a din, po na tonëve nuk ja kthejmë pushkën. E vallahi, pra, veç Nebojsha e paç vra. Qetër, kush s'ka? Nebojsha po thua dhe Rojkin e ka vra, a? Ja, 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 muj, ashtu s'thash, ja. Qashtu po i bjen? Ata dy ortakë janë ko. Hajde se de. Hajde se mirret vesh kush e ka vra. E unë me mujën kemi shku një farë nuk kem kohë veç besën po të jap. Kena me ardh ti çajtor me pi një çaj të marakit ti. Po vallahi qejfin ma bani. Dyrë çeli kini, kur doni, a? Bile me pas dit ma heret. Po po mirë se e kisha përvlu i gjykëm çaj të marakut, a? Ani veç jo asi çaji me dushka me qe përzishe ja, ja, përpara. Ja, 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 tash i mirë, ja, më qëma, ja, mërë tash, vallahi, i zi korba. Hajde, ditën e mirë, bofshi, hajde mu. Ditën e mirë, ose. Ditën e mirë. Petri. Se, fërujo. Gojë miski, hiq mi stan. Hajde. E të e po. Krejt neve janë të dyshu. Hmm. Edhe mu m'u ka qashtu. Qatë natë që u vra Alia. Po. Hasani këtë unë. E kish pru një farë kasete që ka folë tonë. Edhe që ka kallzu kush ka pas gisht në vrasjen e Qëndresës motrës ta. Kush kish pas gisht? Alia. Haj, nonën e shpionit. Po, ku e di ka Hasani, a? Kush i kish thona, ku, ku kish marrë këto informata? Jam të dyshu mos është kurthi i Hasanit. Se unë qatë natë jam shku menjëherë te Alia. Si jam shku i kom ni dy krisma edhe dy vetë me maska dolën prej oborrit. A s'un ja pe ftyrën me pa kush janë? Jo. Veç jam ka dyshoj që Hasani e ka menu këtë farë punë e mirë. Që unë e mllefosna, shkoj drejt te Alia, e plani u konë me vra, e kur shkoj unë më ma lon mu fajin. Jo, bre, s'ma merr menja. Nuk ka Hasani kaq i meçëm me menu dej atje. Hmm. Ka nuk e di drejt që që është Hasani, ku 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 i shko menja atina. E ajo mirë e ki, s'ki faj. S'di, s'di. S'di për muj, po më duket sherrin ma të madh pej tonëve e kem. Veç jam ka pres, ku shkon Hasani ta bon të madhe këtë punë, edhe thotë që Petrikti e ka vra. Po, bre, mos e ki gajle, a m'ki mu, mos e boj dert këtë punë. Shkum ka dalë. Ecmi. Hajde sa, sa s'u bo ma vonë. Po shkojmë gjatë e shohëm se i fen tash ai. Masi u çu pej burgi, nashta na qet me çaj pa pare. Vallai, si ka zanati që ai. Ai na ka me qato me shku, s'kem qa me i bon. Që e Genci? Genci ka kra. Mërzit. O, Genco! Se e përshe? E ka e nisë këtu? Allah, e janë ka tore. A jeni mirë, jo, qysh jeni? Vallai qe bre Gent, ti sa i ki punë, ta po mërzitesh. Ty be po ça me bo. E ka ki e kështu? Kesh pak te vorri i babës tash, po eci n'shpi kadale. Vallai, bën mirë pas ke bon, si qyre, kur del njeri edhe hiqet pak mërzia. Çka me bon tash? Po, po, s'kem ça me bo. Po ju ka po shkoni? Na, vallahi, qysh kem të nej me lutën të i bon llaf, a shkojmë te Sefa, hajde po shkojmë e pim na çaj. Po, ej, hajde edhe ti me neve shkojmë bashkë edhe ti hiqet pak mërzia. Ja, ja, ty Se bre? besoj. Ja, falë, shkoni jo se do të më kthy te shtëpia se hala po vim për krye shnosh e bile të qëlloj që aty. A hala janë të orë njerëz, a? S'po nalën hiç vallai. Qyre, hajde, shka me ne u me lut, ej, ai ka pas emën, a di çfarë emni? Në sheher, në Prishtinë, ma i ka shku zoni atje. Po, vallahi. Po sa Hasan, bukuria s'u konë që do ditë, po kësmet ku me pru. Se edhe aja goxha shumë e mërzit. E di, bre bas, e di, qyre shka. Edhe deka edhe dashme janë në vade të Zotit, çka ke me bo? A janë shpi të veto. Kryesorja le të kryet kjo punë, tani më qënë fjalë, o vije marrë unë, ose bjen ti edhe ashtu kështu, kogja më ti si e ka edhe ti. Po, po, kësmet, hani, hajde kalofshi mirë. Hajde ditën e mirë, mos u mërzit. Vallahi, Hasan. Hala, po shka i kanë me bo. Vallahi, s'di gja, por. Unë e nja di si qika jem rrafë se dy javë sa konta. Po ty, be, po më vje keq se. Ky thonë rreth rajti që të pak më da. Se ty, be, që ky rreth që to, që ka unë. Që e kanë gjuhët alisti, ka shku kush kërshnash. Shërë. Veç nej shok, që sillet rrallë Beograd edhe nej mek që shtë si ti. Po, marë se që gatë edhe ti se metëm poshtë zotë, që tanga tanga.